Më data 11 janar 2024, avokatët Gent dhe Blend Gjini me rastin e parashtrimit të kërkesës për mbrojtje të liqë shmëris në Gjukatën Supreme, kanë fituar beti në gjyqësore në raport me dy aktë të gjukimat të gjykatave të cilët pa drejtësisht të akuzuarin pjestarin e komunitetit të rom të njët, vendimet e kishën dënuar me burgem efektiv 7 muaj, pjestarin e rom dhe me këtë rast, ata për televizionin besa, kanë theksuar se komuniteti rom do të njëhet e drejta përdorimit dhe sigurimit për përkthyesit në gjuhën e Rome. Po për publikun kemi të për të çaruar një çështje për drejtën e komunitetit të Rom, ku me rastin e përfaqësimit të një çështje në gjykatë, për kasisht në gjukatë supreme, kemi fituar një qështje ku tani edhe uh, komitetit e Romë du të një fëtë e drejta e përdorimit të gjuës dhe të sigurin për përkëtërisit në të gjuës Romë në gjukatë, që dirim e tani nuk e ka pasur, sepse dy gjukatat e para shkalla parë dhe shkalla dytë, me rastin e, e gjukimit të një qështje për një vej penale, komitetit e Romë ju këshkeli një drejt uh, për mos të përdorim të gjuës, dhe sa uh, komitetit e Romë nuk e ka ditë gjuën, uh, Gjukata shkallës për dhe shkallat dytë e ka vërtuar dënim me burkë për një çështje që ta themi që nuk i përngjan as burgut, por që në gjykatë supreme ne kemi fituar edhe një precedent tjetër gjyqësor, sepse tani më komuniteti i Romë duhet të nifet e drejta që të i sigurohet përkthyesi në gjykata dhe në sistem të drejtësisë, sepse ky rast i fitimit të drejtës në gjykatë me vendim të gjykatës duhet të nifet që këto gjykata përdorin ku ko jeton komuniteti i e Romë dhe ku vepron, dhe kush ajo shumicë të sigurot një përkthyes e që i bëjmë thire e Ministrisë Drecit dhe Kshqizë Gjithësor që të sigurot për këthysit dhe të jetë i punësuar në institucion të gjukatës. Ashtë më tepër vendimi në fjalë bëjmë fjalë për gjukatën e Strasburgut, ku gjukata, uh, gjukata supreme ka marrë një rast uh, analogi, një rast praktike, ka bërë një, uh, pra, ka ngritur një paralelit të të një rast në gjukatë Strasburgut, dhe sa në këtë rast ka shkelet të drejta lirë i njerët, dhe ne në gjukatën e Strasburgut me ndojmë të angrismin këtë qështë dhe për komunitit e romë të kriot një, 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 një institucion i fort që të të ambron me rasën e sigurimit të përkëthyshë në gjune Nga rezultati ankesës së shtruar dhe vetë vendimi të gjykatës supreme për vetë që ka konstatuar shkelje të vendimit të dytë të gjykatës, ka kryuar edhe një standart të ri juridik për komunitetin në Romë për të drejten për të pasur për këthyesin e saj në gjuhën e Rome në procese gjyqësore të cilët diri më tani nuk ka pasur këj komunitet për që është gjyqësore të ngritura pran organeve të drejtësi si pas avokatit Gentë Gjini, ku jeton komuniteti i Rom, do të ketë për në gjuhën në Rome dhe qendra evropiane romave në Evropë ka reaguar për këtë çështje. Me rastin e trajtimit të kësaj çështje në gjykatë të shkollës, parë, gjykata pa i përfilluar të drejtën e komunitetit dhe pa i pyetur sa a një gjun apo të sigurohet një përkthyes të njëjtën e ka me burgim efektiv në 7 muaj, më pastaj apeli a, gati thua se hiq e ka vërtuar një dënim të tjith, por në gjukatë supreme ne kemi fituar qështjen më sublimjen për të drejtën e komunitetit që tani ku jeton komunitetit e romë, e veç që anti në, teritori në teritorin e prezendit, dhe në gjukatë e prezendit, komunitetit e romë të ta ketë përkëthysin që të njët e drejta e përdërimit të gjuës, dhe qendra europiane e romën në Evropë ka reaguar për këtë qështje, ka qenë në aliat i dhe tani këtë qështje të ta ngresim në gjukatë Strasburgu dhe presim që komunitetit e Rom të i një e drejtë e një për këtus, dhe të marrë një satisfaksion të kompenzim material jo material për këtë çështje. Sepse mendojmë se e, atje është një qendër europiane e Romëve, qendra europiane e Romëve ka drejt të pashtrojë çështje kërkesa dhe këtë rast ankesë, pra derisa ne Këshilli i Evropës për kaq gjykata Strasburgut që implementon dhe ekzekuton konventën evropiane në rast se qytetet e kanë shkelur, e, që qendra evropiane e Romëve do ta pashtrojë këtë ankesë nëpërmjet mjetit mjë sipërfaqësues dhe gjykata Strasburgut do ta Trajtoj këtë qështje, Pra na jemi ende aspirojmë të jemi antarë, po me rastin e të bërit antarë në këshill të Evropës, kjo do ta forcojë demokracinë tonë, po pse jo në rastin ku ka shkelje të drejta lirë të njerëzit, shteti i Kosovës do të kompenzojë qytetarët në rastin e shkeljeve kur janë bërë në procedurë ose të tjera që ka propozuar komiteti sipërt avokatëve të cilët mendojnë se komuniteti rom kjo është e drejtë tani në praktikë gjyqësore e ndërtuar nga procesi ynjyqësor që kemi përfaqësuar dhe e fituar për të drejtën e komunitetit e që në gjuhën e saj në procedura gjyqësore të sigurohet dhe përfaqësohet gjuha rome. Ë funksion më shtuar që i bëj thirrje komunitetit rom që këtë çështë ta ta ngresi më ta sensibilizojmë ta ndërgjegjësojmë në forumin e për, për organizata dhe të kërkojmë me apel që këshilë gjithësorë dhe Ministrë Adizis të asigurën një përkëthys të anima në teritorinë përkëthys të komunitetit romë ka një mos të kosëdratëshme të populatës që jetën këtu. Këshu që e Adizis du të përfit këtë kërkes, sepse me rastin e trajtimit të kësajnë qështje në rivendose, në shkallë por, dhe në gjukatë dhe shkallës tjera, ku ka ko komunitetit romë, ne du të abojkojtojmë këtë proces gjithësorë dhe të në asigurot përkëthysi.